pas një pune katër vjeçare tashmë, për herë të parë, jo vetëm në vendin tonë, por në gjitha vendet e rajonit Ballkanit Perëndimor, të kemi tashmë tre sipërmarrje sociale të ngritura në tre prona të konfiskuara nga krimi organizuar. Kemi pasur mundësinë e parë të provojmë që kurajo në shoqërinë civile nuk mungon, dhe një përgjigje e fortë që ka të bëjë me luftën ndaj krimit të organizuar. We strongly believe in the social reuse of assets seized as confiscated from a criminal organization. It is a visible sign that you can build again the trust in the public authorities in the fight against organized crime. Në vitin 2014 fillon diskutimi në vend për reformën e drejtësisë. Në 2015 hyn në fuqi ligji për dekriminalizimin e politikës dhe ishte pikërisht në këtë moment kur ne filluam të mendonim dhe të hartonim projektin që njihet si projekti Kauze, nëpërmjet një mundësie të krijuar nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri. So something like 5 years ago, there was the opportunity to submit together a proposal for this Kauze project to the EU delegation here in Albania. And we involved Comitato Don Peppe Diana, which is working in the sector of management of confiscated assets in the region around Napoli. So we created this partnership and we were successful. Duhet të pranoj që nuk ishte një vendim i lehtë, edhe brenda nesh kishte mjaftueshëm hezitim. Kjo për disa arsye, duke sjellë sërish në kujtesë rrezikshmërinë mbi të gjitha tasë kohe të krimit të organizuar në vend, edhe hezitimin që ishte një praktikë e re, e pa njohur, si në nivel institucional të institucioneve shtetërore, ashtu dhe të aktorëve shoqërisë civile që në këtë rast do ishin kyç edhe për suksesin e iniciativës. To feel the fear, it's a human sentiment. Criminal organization fears, so they are strong with the fragile people, and they are not strong with strong people. And how we can enforce our power? Only staying together. Kauze is important for Albania, first of all, because he will show, and it is showing, how what has been stolen from the society goes back to the society. It has also a very important meaning for me. My very first work as a public servant was a seizure, a confiscation of criminal assets in Sicily. Seeing the commitment of the people in the Che Buono pastry, and let me say in particular in Saranda, going in this still small apartment, seeing these young women that were trafficked or exploited. Agjencia e administrimit pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara në Shqipëri është krijuar në vitin 2008 për administrimin e pasurive të sekuestruara në zbatim të ligjit 9258 për masat kundër financimit të terrorizmit. Në daljen e një vendimi gjykate për sekuestrimin e një pasurie, agjencia zbashku me prokurorin dhe oficer policisë gjyqësore bën ekzekutimin e vendimeve. Agjencia ka në administrim llogari bankare, automjete, toka, apartamente, ndërtesat të ndryshme, makineri, pajisje, orendi, të 2-3 vitet e funit, po administron dhe disa shëqeri, si që kemi rastin e Santa Kuarantës, hoteleri, është në rezortet më të mëdha në Shqipëri, kemi shëqeri transporti, shëqeri gazi. Një nga detyrat prioritare të agjencisë është kalimin favor të institucioneve përfituese si që janë policia shtetit, dhe ne kemi disa projekte të financuar nga i fondi posaçë, i cili krijohet nga të ardhurat që agjencia vjel nga administrimi i këtyre pasurive plus fondet e konfiskuara. Shitja do ka qenë një opsion deri në momentin që ne vazhduam projektet sociale dhe të themi do në projektin Kauze, i cili ndryshoi tërësisht edhe prioritetet e agjencisë. Pra
Praktika të cilën neve kemi prezentuar si pjesë e kauzës, në thelb ka si shtash përdorim në pronave konfiskuara nga krimi organizuar dhe vënja në përdorim e tyre nga grupet e shoqërisë civile. Kjo, edhe si pas praktikës italiane, po dhe si pas ligjit shqiptar, nënkupton ofrimin e shërbimeve nga këto organizata, shërbime të cilat targetojnë së pari grupet e marginalizuara, grupet të cilat janë në nivel të lartë risku. Procesi është ndërtuar si një proces trepalësh. Ne kemi në shkruar një marrëveshje bashkëpunimi me agjencinë mbi baza thirrjesh. Neve kemi hapur 3 raunde për propozime nga ana e organizatës shoqërisë civile për prona të cilat ne kemi zgjedhur. Organizata përfituese merrte me të drejtë përdorimi për 5 vjet pa pagesë pronën e konfiskuar nëpërmjet agjencisë. Dhe nga ne nëpërmjet bashkimit europian, mbështetjen financiare dhe gjithë asistencën që ne kemi ofruar gjatë fazës së implementimit të iniciativës. Engjime është një shoqatë italiane që nga 1995 punon bashkë me Qendra Sociale Morialdo në qarkun e Fierit, kryesisht në fushën e përfshirjes sociale dhe integrimi në tregun e punës për të rinjtë, persona me aftësi ndryshme, minoriteti rom dhe grupet e tjera që vuajnë marginalizimi social. Në anëtore 2017, ku ne kemi qenë ftuar në një trajnim u kam folur për eksperienca e ripërdorimit të aseteve të konfiskuar nga krimi organizuar. Dhe atë ditë edhe kemi ardhur këtu për të parë vendin që ishte në dispozicion në Fier. Ishte totalisht errësirë, ishte një vend i braktisur. Atëherë kemi marrë e kemi reflektuar, sepse nuk ishte një punë lehtë, edhe me çik rrezik. Por kemi vendosur t'i vazhdojmë, kemi patur mbështetje nga shoqata në Itali, ku ne kemi aplikuar me projekt dhe kemi përfituar pastaj granti financuar me fondet e bashkimi europian për rehabilituar, për të blerë pajisjet, për stafi e të tjere tjera. Atër ambienti ishte si një lokal, si një night club për para, dhe normalisht ishte mbyllur nga një mur me tulla, ishte edhe përmbytur, ishte gjysmë shkatëruar me lagështi, pa kemi riberë impiantet hidraulike, elektrike, çdo gjë, sepse vërtet shumë pak gjërat ishin për të mbajtur. Kemi vendosur të hapim një pasticeri që të funksionon si pasticerit të tjera, po me qëllime sociale, në kuptimin që duke filluar nga stafi, që është përber nga profesionistët dhe gratë që kanë qenë viktima e dhunës familjare. I kemi rritur aftësi profesionale dhe pastaj e kemi punësuar pranë pasticeri. Janë angazhuar dhe normalisht kanë përmirësuar edhe kushtet e jetës për ato vetë, por edhe për familje të tyre. Në fakt, ne kemi qenë rasti i parë në Shqipëri. Fondacioni Arsimor Shqiptar punon në ndërmarrje sociale duke ofruar shërbimin e kurseve dhe trajnimeve në nivel kombëtar. Në aspektin personal, por edhe si staf na pëlqejnë sfidat dhe sfida në këtë herë ishte që kemi të bëjmë një pront konfiskuar. Pasi shoh njoftimin te faqja e Partners Albania për një thirrje të tillë, menduam pse jo të çojmë edhe ne një propozim tonë. Pata ato barrierat e para në staf, sepse bëj fjalë për një pronë të konfiskuar, gjithë thonin që neve nuk e aplikojmë këtë projekt, ose që duhet juve që do futeni në këtë pronë, por dikush duhet tjetë i parë. Më pas, pregatitëm idenë, menduam që të shkojmë atë që neve kemi pikën tonë më të fortë, që janë kurset, një shërbim që xhane e ofrojmë edhe në vende të tjera. Ideja ishte që ambientit përdoret edhe si një ndërmarrje sociale. Ishte edhe një ambient i cili në vetvete duhet të gjenerojë të ardhurë. Prona është tjetërsuar gati 100% të saj. Ambienti përpara ka qenë një disco, mbi 10 vite ambienti ka qenë i mbyllur, me ujë domethënë që thuhet deri në gjuhë. Imagjinoni vetë se si mund të gjesh një ambient të tillë, domethënë kur të gjithë pajisjet në dru janë të kalbura, po flas për pislikun që ishte domethënë aty,
dhe gjithçka tjetër. Na ndash disa rrugë për të nxjerr vetëm ato shishet boshe të cilat ishin të ekspozuara në banak. Pa egzagerim, mund të ketë qenë mbi 3 javë punë vetëm për pastrimin dhe razjen e ambientit dhe restaurimet, që të muret e gipsit të hedhura për tokë, që të pjesa e lyrjes, arredimi, punimet e tjera, dhe më në fund sollëm Kim Folkun në këtë gjendje. Kim Folku është hapur në fillimin e muajit nëntor. Në radhë parë do jetë një coffee shop për të ofruar kalimin e një pasdite e të këndshme ose të një paradite e të këndshme për gjithë të rinjt e qytetit Durrësit. Duke bazuar në arredim, në ambientin e kemi përshtatur që të rinjt përtejse konsumimit të produkteve të kafes, ta shohin edhe si një ambient për të socializuar me njëri tjetrin, por edhe si një hapësirë ku mund zhvillojnë ato detyrat, studimet e tyre për të punuar në grup, për të përgatitur detyrat. Ka shumë gra dhe vajza për të cilat janë në prag të divorcit të familjes, por nga të ardhurat e tyre mundojnë që të rinë prapa dhunës së bashortit, meqense s'kan mundësi ekonomike, dhe kjo ndërmarrje sociale këtu do jetë një dritare apo një shpresë për to, për t'i thonë stop dhunës dhe për t'i thonë që vajzat dhe gratë shqiptare janë të forta. Bëra këtë projekt dhe ta rekrutova këto 8 vajza dhe gra, të cilat një pjesë janë të divorcuara, pasi kanë qenë prej e dhunës në familje, por dhe 4 të tjera ka qenë të riskuara për trafikim. Pjesëmarrja e tyre në punë, jo vetëm që i integron në përmjet trajnime të ndryshme për drejtat e njeriut, për të drejtat e tyre. The real value behind the cause project is, first of all, is the public perception that the organized crime can be fought and won, and what has been stolen by the organized crime goes back to society. I think this is the concept of the project, because we are still looking at a small project. But even in this small project, you have also the message that the non-governmental association can become part of the fight against injustice by putting their commitment at service of public opinion. We are working in a situation here in Albania which can be compared to what happened. It happened in Italy 20 years ago when this law started. At that time in Italy, the people was scared about using these properties because you don't know how the former owners can react. It was very rare that there is a reaction by the owners, because if they react is somehow to switch on a light on them. Nuk ardhur asnjëri të prezantohet si shpronari. Sigurisht ata kanë marrë dieni për çka ka ndodhur këtu, se Fieri nuk është një qytet shumë i madh dhe tash e them është shumë e zhvilluar, por për ne nuk përfaqëson një problem nëse do vi një person këtu dhe na tregoj jemi shpronarët, se kemi mbështetje nga institucionet e ndryshme, kryetari bashkisë na mbështet, ambasadori Soreka edhe është një shok shumë i ngushtë e institucione bashkë me komuniteti na mbron nga kërcenimet ose veprat që mund të na gazmoj ose mund të na shkateron punën. Bisedova me të, e pash ishin të kontraktuar. Nuk doja as të njoftoja as policinë, por me qënë se jam dhe ndërmjetëse, i lasht që ta nxirnin pak atë dufin e vetë dhe i kërkova një takim për kafe të nesmen, pasi situata do ishte ftohur, dhe i thash që këto ambiente tashmë janë të institucioneve shtetërore dhe unë këtu do gëzoj dhe do e transformoj këtë. Unë fillova të bëjë rekonstruksionin, pata shumë telefonata, vinte nënave, vinte motra, erdhi dhe vet ai, pastaj arrita me një ndërmjetësimin të mirë që ato të qetësohen dhe ta kuptojnë që nuk është më pronë tyre. Është shfaqur vetë pronari i ambientet, kishte pretendimet e veta dhe ai me të njëjtën ide që juve ma keni marrë pronën. Pas sqarimeve, domethënë, themi që kjo fazë ka kaluar. So what the Italian experience can teach is just this.
thanks to a special organization based on a social dimension with a budget constraint, we can build a different economy that maybe can develop an antidote to criminal organization. E më shdash që e unë të vazhdoj punën për të ndjekur studimet, të financuar vetë studimet. Njoftimin për punë e pash në Facebook, e më duk një projekt mjafti mirë, që e kene shërbime për qytetarët, për studentët, pse do kishte më pas trajnime, kurse, ku marroj e pjesë. E kam qef të ri, së është një projekt mjafti mirë, dhe më ka ndihmuar shumë deri në këtë momente, shpresoj që të më ndihmojë në të ardhmen. Një marrëdhënie shumë të mirë në rast të parë me njëra tjetrën, me gratë dhe vajzat e tjera. Është dhe një mundësi shumë e mirë sepse na vënë në lëvizje, na vënë në krijim idesh, të bëjmë diçka për veten tonë. Kam filluar punë në pasi Çerike Buono, rafërsisht një vit, në profesionin ndihmës pasticiere. Është vërtet një ambient shumë perfekt, që ndihesh mirë me pak fjalë, edhe për mua, do më thënë, kanë qënë një vit plot surpriza, një përvoj, se ne këtu dhe jemi trajnuar për 4 muaj, kam arritur që të mësoj shumë gjera, dhe vërtet ndihem mirë. The best way to promote this activity is to give the people successful examples. Once there is someone who succeeds in doing, you can always say, look at him, he did it, and so you can do it too. Pjesa e sfidës është kalimi në prona të cilat janë më të mëdha dhe që do të kërkonin një investim jo në terma vetëm financiar, por një angazhim më të madh të këtyre grupeve. I invite other NGOs to come to the forefront, not to be scared about engaging, because they will be our support at many levels to make sure that cause becomes a feature of the way we counter injustice.